Ja çfarë duhet të dim për kremrat mbrojtës ndaj diellit? Mbrojtja ndaj diellit është më së rëndësishme jo vetëm për shëndetin, por edhe për bukurinë tonë, sepse parandalon dëmet që shkakton dielli si kanceri i lëkurës apo plakja dhe rrudhat. Jo të gjithë e dinë se të mbrohesh nga dielli jo vetëm që mbron lëkurën nga dielli, por dhe zgjat nxirjen e saj. Ne po ju japim disa këshilla mjaft të vlefshme. Në prag të periudhës së nxehtë të verës, në lidhje me mbrojtjen për të cilën keni nevojë, sipas llojit të lëkurës tuaj. Përdorni një krem mbrojtës nga dielli me faktor shumë të lartë, SPF 30, SPF 50, nëse keni një lëkurë me ngjyrë të çelët ose në rast se po ekspozoheni në diell për herë të parë. Nëse keni një lëkurë me ngjyrë të errët, mos përdorni kurrë një krem mbrojtës me faktor 90. Zgjidhni një krem që ju mbron nga të dyja rrezet. UVA dhe UVB, këto dy lloje rrezesh diellore mund të shkaktojnë dëmtimin e lëkurës në një afat të gjatë apo të shkurtër. Ju mund të preferoni të përdorni një krem rezistent ndaj ujit dhe djersitjes, në mënyrë që të jeni gjithmonë të mbrojtur edhe pas notit në plazh apo pishinë. Megjithatë, mos harroni për të riaplikuar her pas here kremin edhe pas notit. Nëse keni një lëkurë me akne apo puçra, ta dini se ekzistojnë kremra të veçantë, të cilët përveç mbrojtjes nga dielli, kanë funksionin edhe parandalues ndaj akneve. Duhet të përdorni patjetër produkte të veçanta pasi dielli, nxehtësia dhe djersa i përkeqësojnë aknet. Nëse keni lëkurë të thatë ose tepër të thatë, atëherë ju duhet një mbrojtës specifik për lëkurën tuaj i cili përveç se mbron atë nga dëmet e diellit, e zbut dhe ushqen. Në këtë rast, rekomendohet të aplikoni pas çdo ekspozimi në diell. I keni bezdi kremrat dhe preferoni një mbrojtës në formë spray. Po, ka dhe produkte të tilla gati të padukshme të cilat nuk ka nevojë të masazhoni lëkurën pas aplikimit. Këto produkte mbrojtëse janë me bazë vajore, nuk ka nevojë të masazhoni lëkurën pas aplikimit. Janë transparente dhe ju lënë një ndjesi freskie.